Vjen që e hape këtë video. Du të shpjegoj shpejt e shpejt. Këtë posturë e shikon kudo, jam i sigurt. Mund të jesh edhe ti vetë që e ke këtë posturë. Mund ta shikosh shumë persona të moshës të vogël deri te moshat e mëdha, kryesisht te moshën e mëdha. Por vjen si pasojë edhe çndrimit gjatë në punë. Punë si dentist, si punë zyre e tjerë. Probleme shumë da. Probleme me qafën, me shpinën, fund shpinën, probleme me legenin, dhime të ndryshme, janë nga më të shumta, nuk po ju futem në shpjegu se i dini shumë mirë vetë, se edhe mund të vuni ato probleme. Duhet të risjellim balancën muskulare që ka humb, pesha trupit ka rënë për shkak një mangësie të stabilitetit, të forcës së muskujve, e cila mungon këtë rast. Kështu që duhet fillojmë të shpjegojmë ushtrimet specifike që më rikthyn balancën, çopë tutje pak më rrallë. Vetëm më trego shpejt posturën korrekte. Dire kemi aktivizim vitëve, barku, shpinës lartë edhe muskujve të brendshëm të qafës që sjellin pozicionin drejt trupit. Rëzovejer, kjo është posturën e korrekte, do kalujem direkt shpjegojmë ushtrimet se si të rikthejmë. Tutëm qopë, ka pa kamë. Ok. Ushtrimi i parë duhet kryesisht fokusohemi te pjesa e torakale e shpinës, nga kjo zonë te kjo zonë. Kryesisht për shkak të qëndrimit, tillë qëndrimi, kjo zonë ngurtësohet, vertebrat komprimojnë, kompresojnë mbi njëra tjetrën, edhe ka një ngurtësim për shkak të muskujve. Kalojmë që ta lirojmë këtë zonë. Ushtrimi i parë, vendosim ushtrimin anash. Këmba që është poshtë, qëndron e shtrirë. Këmba lart, përthyet gjuri edhe vendoset në këtë pozicion. Këtu, më falë vetëm një sekundë. Vetëm një sekundë. Këtu mund të sjellim edhe një objekt që të vendosim gjurin mbi të. Nëse nuk kemi lëvizshmëri të mjaftueshme. Vendosni këtë pozicion. Dora tjetër vjen mbi dorën që është poshtë edhe shikimi duke ndjek dorën që është lart. Hapet, duke tentu që jo dora të shkojnë brapa, por supi i kësaj anë shkojnë brapa. Lëvizet të tjenë ta vashta, jo të shpeta, jo me inerci, por me kontrol. Edhe gjatë kësaj lëvizje, do ndjesh do hapen muskë krahërorë, cilët janë të kontraktuar të postura që folën, edhe do lirohet pjesa e sipërme, e shpinës. Okej. Okay. Nisë, vazhdojmë. Kjo bëhet nga të dyja anët, nga anët mojët dhe nga anët djathë. Mund të bësh me nga 8, 10, 12 përsëritje, por gjithmonë duke evitu çdo lloj shqetësimi që mund të shkaktojë lëvizja, mos të shkosh drejt limite lëvizjes. Gradualisht, ditë mas dite, fiton lëvizshmërinë e mjaftueshme. Ushtrimi tjetër. Te ky ushtrim do fusim edhe mobilitetin e legenit. Pra, fusim mobilitetin e pjesës lartë shpinës edhe të legenit. Vendosim duart këtë pozicion. Ky është niveli i parë i këtij lloji ushtrimi. Nga këtë pozicion këmba dorës, kalojmë hedhim një këmbë anash, edhe dorën që e kemi nga ana e gjurit, që është përthyer lart, e hapim gjithashtu shikimi duke ndjek këtë dorë. Do ndjen tërheqjen e pjesa e vitheve, edhe të pjesa e shpinës lartë. E ullim, rivendosim një pozicion, edhe shkojmë nga tjetër, zgjatim për lartë, e ullim, edhe vim pra poshtë. Progresioni i dytë i këtillë ushtrimi është i tillë, pozicion pompash, pra ata që mund ta bëjnë, vjen e hedh këmbën, zgjatësh lartë, ripozicionohesh, ana tjetër, zgjatësh lartë, ripozicionohesh. Ki për asyshë vithet, gabimit që bëhet zakonisht është të trupi qëndron në këtë formë edhe nuk është lëvizja e duhur. Duhet që vithet të bim poshtë edhe trupi të hapet anësh. Këto janë lëvizet kryesore për me liru dy zonët që janë më shumë kontraktu me t'i pozicionit. Kalojmë, ushtime forcuse për pjesën e vithetve. Duhet punojmë, forcojmë vithet, forcojmë pjesën poshtë me të barkut, jo shumë atë të sipërme. Pasi, këj pozicion këtu i mbyllur,
ka kontraktin gjoksi edhe pjesës së sipër me të muskëve të barkut. Gjithë duhet ta evitojmë. Kalojmë këtu. Duart në këtë pozicion, këmbët në këtë pozicion. Nga këtu, gjithmonë keni parasysh ku bëni ushtrimet e barkut, duhet evitoni sa më shumë harkimin e mesit. Gjithmonë duhet që mesi të rri mos ta humb kontaktin me parketin, me tokën, nëse doni vërtet të godisni mosë barkut, edhe kryesisht ato të poshtmit. Që të drejtojmë pjesën e shpinës, të heqim tension nga pjesa e fundit të shpinës. Rivendosemi këtë pozicion. Kemi krijuar një lloj katrori me trupin, kofshën edhe dorën. Nga këtu ulim njërën këmbë me kontroll, pa harku mesin, kujdes. E risjellim, e sjellim, tjetrën e sjellim. Për ata që mundet, mundet ta ngrim pak, ta ngrim pak qafën lart, edhe vazhdojmë me ushtrimin, po duke tentu kryesisht ta marrin mesin e shtrirë, edhe të përqendrohen që tensioni të bjerë te kjo zonë e barkut, te zona poshtme e barkut. Okej. Okay. Këto një ndër ushtrime, ushtrimet janë të shumta, nuk po e zgjas për efekt kohe të videos. Kalojmë te ushtrimi i vitheve. Këtu pozicionohemi në këtë mënyrë. Plëmbët janë nga lart, sepse duke marrë këtu mund ta ndihmosh veten të çohësh me dur. Duke qenë në këtë pozicion, eviton pak atë gjë. Vendosim këmbët edhe shtymi lart, derisa të ndjejmë tension te pjesa e vitheve. Por këtu është shumë kollaj në fakt ta bësh gabim ushtrimin, sepse mund ta bësh në këtë formë duke çu mesin lart, edhe e agravon problemin e mesit sepse e kontrakton akoma më tepër. Vitet që ndërën inaktive. Duhet të fokusohesh pak të e që po bënë, si që kam fort një vide tjetër para ose. Duhet që kuqohesh, të fokusohesh të muset viteve, bësh një kalim tjil nga këtu, t'i këthesh, të rëtullosh, legerin këtë formë. Në këtë mënyrë, arrin që ndjesh tamam kontraktimin e viteve. Vazhdojmë me këtë ushtrim, dhe sa të ndjesh një tension të mjaftushëm, basë dhe djegje të muskujve të vitheve, e cila i reaktivizon. Kalojmë. Pra, punojmë muskujve të vitheve, muskujve të barkut. Do punojmë tani ushtrimin i cili i kap të treja njëkohësisht. Barkun, vitet, edhe muskujt e shpinës. Ushtrimin e shpikëmadorës, ngrëmë një këmbë, edhe një dorë lartë. Dora që ngrihet në këtë lloj mënyre, me gishtin e madh sipër. Këmba shkon pak mbi tokë, nuk i çojmë shumë lart. Po do të keni parasysh që kur bëni këtë ushtrim, duhet që barku, kërthiza të futet brenda gjatë këtij lloj ushtrimi. Në këtë pozicion, koka është drejt, shikimi jo para, shikimi drejt, që të kemi një drejtim pjesës shafës, kini parasysh se janë keshka shumë të rëndësishme, që të fitojmë prapë ribalancimin e trupit. Tani, në këtë pozicion, evitojmë gabim kryesor që bëhet në këtë ushtim, është se shpesh herë, në tentativë për të qu të dyja kra hunë dhe këmën lartë, harkohet mesi. Duhet të evitojmë duke qu me kontrol, forcojmë barkun, edhe e ullim. Anë tjetër, forcim barkun, edhe e ullim. Kërthiza shëndron gjatë gjithë kohës brënda. Edhe ndjesh goxha tension të pjesa e barkut. E di, nuk është shumë e lehtë, do pa koshë të fitohet kontrolli mjaftushëm, po duhet ta bëni vazhdimisht, duhet të ushtrimet t'i aplikoni vazhdimisht. Kalojmë të ushtrimi tjetër që është kryesisht i fokusum për hapjen e gjoksit, në falë, edhe mbyllin kontraktimin e muskujve të shpinës. Këtu, pozicionohemi këtë pozicion, duart i kene për para, koka, kini parasysh qafa, është në këtë pozicion, shikimi është poshtë, asë një moment qafa nuk harkohet. Du të ruim linë drejt kolonës, gjithë kolonës vertebrale. Jemi në këtë pozicion, duart janë drejt,
edhe fillojmë gjatë ngritjes edhe kalimit durve anash trupit, dushet kalojmë edhe majt e gishave të mdhenj në këtë formë për lartë. Edhe kur vinë mrapa mjaftushëm, dushet t'i ulni, t'i mblidhni supet për mbrapa, duke ndjerë musë të shpinës. Vjen pra poshtë, për para më falë, edhe risjell mrapa. Për para, edhe mbrapa. Kjo ndihmon shumë në forcimin e muzeve shpinës, sipërme edhe hapjes gjoksit. Bonusi i kësaj video. Çapi futem. Është ky. Tani këtu do imitojmë pozicionin korrekt të qëndrimit, duke na ndihmuar edhe muri në këtë rast. Vendosim në këtë pozicion. Du që në këtë pozicion gjithë pjesa e shpinës tjetë rrafsh me murin. Për ata që ka shpinë shumë të harkuar, ka nevoj që këmbët t'i qojnë pak para në mënyrë që t'ulen pak poshtë, në mënyrë që t'a rrinë që t'a mbështesin, t'a këfusin gjithë pjesën e shpinës, t'a puthisin me murin. Në këtë rason e kam pak më letë, që që kalujem këtu, vendosim pjesën e mesit e mbështesim bi shpinë, pjesën e kokës e afrojmë, edhe tentojmë të kjo shtrim, të afrojmë pjesën e harkuar të qafës, të afrojmë me murin. Do të thëmë mjekën e fusim brënda, duar në këtë rast i hapim në këtë loj pozicionin. Tu kemi një hapje gjoksit gjithashtu, po këtu mos harro kërthizën brënda, e cila ndimon në pufitjen e shpinës për të murin. Rrim këtë pozicion, marrë këtë rrim, edhe imaginojmë sikur diçka për atërhesh për lartë, se u kemi një fill që për atërhesh për lartë, edhe po e hapë, po e zxatë kolonën. Sikur kolona është duke u drejtu, gjatë gjdo frimare, sikur kolona vazhdojnë drejtuar, drejtuar për lartë. Rrim këtë pozicion. Edhe këtu në fakt këshilloj që frym të merret me bark, jo me gjoks. Të evitohet frymarrja me gjoks. Frymarrja me bark është e tillë, është pak e vështirë, po duhet ta provoni, të lutem. Është e tillë. Jemi këtu kur marrim frym, frym barkun. Kur nxjerrim e fusim kërthizën brenda duke e kontraktuar barkun. Marrim, nxjerrim. Kur nxjerrim, futet kërthiza, kontraktohet barku. Këto janë një ndër ushtrimet, një grup ushtrimesh, ndër shumë tjera që ndihmojnë që të risjellin avash-avash balancën që ka humbur, strukturën që ka humbur te persona me qëndrim të tillë. Jam i bindur, nëse aplikoni për ditë ose minimumi një herë në dy ditë, do shikoni për pak kohë shumë të shkurt goxha rezultate të qëndrimit. Do jetë më i pasforcuar. Sepse mund të them gjithë ditën që qëndro drejt, ku ke mendin, qëndro drejt, nuk mundesh pa punuar specifikisht me ushtrime të caktuara, pa i forcuar muskujt, mund të ishë ndërgjeshëm sa dush. Në moment që e shkëput vëmendjen, trupi bie prapë në pozicionin e tij në pozicionin e tij normal, sepse normal konsiderohet sepse e marrë për i kohë kaq gjatë dhe sistemi nervor për shumësu të arrujë. Uroj që ty ketë pëlqy, pëse dhe për t'u shërby, do ju shërbej, është e pa diskutueshme. Më vjen mirë që e keni ndjek dhe tani videon, edhe du që të vazhdojnë të ndishtën, se do japë shumë informacionet tjera që shpresoj, uroj, t'ja vlej dhe t'u shërbej. Faleminderit.